Tetja Nari është faqja më e zezë në 30 vite e një qeverie shqiptare. Me Tetja Nar, Edi Rama paktoj saj në mënyrat e ti kriminale, ishte autori vërtet i pushtimit të shtëpisë sonë, shtëpisë së Partisë Demokratike. Nuk është problemi këtu, të dashur miq, i një zyre, i një ndërtese, jo, mos e merr, askush mos e marrë kështu. Këtu është problemi themelor i zbatimit të vendimit të shumicës ndaj pakicës. Ju votuat. Pak të parim nuk ka demokraci. Nuk ekziston. Dhe dhjetra mijëra demokrat kuën për zbatuar vendimin e tyre, ku vendi kombëtar ka votuar. Se? Selia e Partisë Demokratike është ajo seli që ne shkuam të hymë në shtëpinë tonë. Çfarë ndodhi në ato zhvillime? Në ato zhvillime, Edi Rama rrethoi Lul Braven pengun e tij, jo vetëm me 8 oficer garde, me në krye komandantin e rojës personaliteteve, por Edi Rama i pajisi ata me të gjitha mjetet e dhunës të një policie agresive. Qa ndodhi? E shndroj pra selin e Partisë Demokratike në një strofull krimi dhe kriminelës, të cilë vendin e kishin në qeli dhe vetëm në qeli. Çfarë ndodhi? Me 8 janar, me 8 janar, në një skenar të para pregaditur, a i vërsuli me kërkesa direkte dhe nga Beogradi të faktura hordhit e narkobanditet me uniform kundër demokratëve paqësor. Do thoni ju po, pse e thua këtët Beogradi? E themu, se Baton Stanishiqi është mungosha i ri në Partinë Socialiste dhe në Shqipëri. Ja u themu një, se mungosha i ri e ka marrë të faktur 6 herë në telefon e Diramen, pas urdhave që i vinin nga Beogradi, mbronun bashën, mbronun bravën. Po, kjo është e faktur. Dhe ajë se më hojdo të kërja përplasën përfajsosit tanë në bisedime.